Për t'i dhënë mbështetje, aktorës Samir Njohu Shqiptare dhe deputetes Adriana Matoshi e diagnostifikuar me kancer, në sheshin Zahir Paraziti u organizua një marsh mbështetës. Artiste e qytetarë u solidarizuan me aktorën duke i dhënë mbështetje për tej kalimin e kësaj sfide. Ky marsh ku morën pjesë shumë artistë e qytetarë ishte për t'i dhënë mbështetje aktores e njohur një herësh deputetes e kuvendit të Kosovës, Adriana Matoshi, e cila njoftoi një ditë më parë se pas 9 vitesh i është kthyer tumori në tru. Në përmjet kësaj ecije u përqua mesazh solidarizues i sfides së Adrianës, ku shumë pjesëmarrësve u ishte vënë të duam Adriana. Adriana besoi që e din që këtë Kosovën e ka mrapa, edhe presim shumë shpejt, më na u kthy në skenën tonë, më na pru edhe ma shumë qmime se që na ka pru dhe i tash. Adriana, ti kime kalu këtë sfidë, që ashtu që ki kalu krejtë sfidat njetë, njof shumë, ti jemi shoqe që 22-23 vjetë, ti një femër shumë e fortë. Krejtë këta njerës këtu sot, ka ndalë vetëm për ty, me të përkrah moralisht edhe me tonë ju kënë dojtë. Besoj që Adriana dhe gjej forcen që të rikthehet njerëzve të shumë cilët e duan dhe jo vetëm e duan Adrianën, por e duan për kushtimin e saj për skenën, për kinematografin, e mbi gjitha zemrën e madhe që ajo e ka. Dhe njeri që ka mundet me ndihmua saj, shumë është e mira, po Zoti e ka ndori, shala Zoti sa ma shpejt i ndihman edhe s'ka me pas problema. Edhe shumë pjesëmarrës të tjerë u shprehen të bindur se Adriana sërish do t'ja.